Moti vjen tek ju nga lëngu i frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report TV, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për këtë fillim jave. Duket se dita sot ka nisur me rezë dielli, por nuk do të jetë kështu në zonat malore, ku do të kemi vranësira kalimtare. Pritet që në orët e mesditës dhe pasdites, të kemi zhvillim të vranësirave, duke si edhe reshe të izoluara shiu, kryesisht në zonat veriore dhe pjesërisht ato qendrore, ndërsa zonat jugore do të parashiten me këthjellime. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 7 gradë Celsius deri në 25 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 35 km për orë, nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet e tare do të krijohet dallgëzim 2 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas me të alt, territori shqiptar do të parashitet me alternime këthjellimesh dhe vranësirash, ku më të dukshme, vranësira do të jenë në zonat përgjatshtrisë lindore. Pritet që në orët e mesditës dhe pasdites, të kemi zhvillim të vranësirave duke si edhe reshe shiu, kryesisht në zonat malore dhe ato të ulta, ndërsa zonat përgjatë vijës bregdetare do të jenë në dominimin e këthjellimeve. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por do të mbeten konstante në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 7 gradë Celsius deri në 24 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 38 km për orë, nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet e tare do të krijohet dallgëzim 2 deri në 3 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për Ajonin dhe Europën. Sipas me të alb, brigjet e detit Egje do të parashiten me vranësira si dhe reshe shiu. Po ashtu me vranësira do të kemi vendet nordike, ku do të kenë dhe reshe dobore, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit europian do të jetë në kushte të qëndrueshme atmosferike, ku më të dukshme, këthjellime do të jenë në Europën perëndimore. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe mirëdëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga lëngu i frutave Belta.